Me një ceremonite të veçantë, Bashkia e Tiranës ka përkujtuar 101 vjetorin e ngritjes së flamurit, krahas vendosjes së mozaikut në Tiranë. Në këtë 101 vjetor do të valvitet edhe flamuri kombëtar. Kryebashkiaku Lulzim Basha tha se ka qenë vendosmëri e qytetarisë së firmëtarëve të cilët kanë mbajtur të pamposhtur kryeqendrën e kombit shqiptar. Kur ajo, guximi dhe vendosmëria e përfaqësuesve të qytetarisë së Tiranës e mbajtën gjithmonë të pamposhtur këtë qytet i cili sot qëndron denjësisht si kryeqendra e kombit shqiptar. Mozaiku i rrallë me cilën vitin e kaluar përjetuam këtë vend, në këtë vend, momentin historik për Tiranën, ka me gjitha të në përbërje ti gur jo vetëm nga Tirana, po nga gjithë trevat shqiptare sepse e tilë është dhe përbërja e qytetit sot. Për kryetarin e bashkisë, Lulzim Basha, zotimi për Shqipërinë moderne dhe europiane vijon të mbetet prioriteti mandatit të tij si kryetar bashkie. Sot Tirana është kryeqyteti i një vendi anëtar të NATO-s, i një vendi qytetar të cilit udhëtojmë pa viza në Europën e Bashkuar, është kryeqyteti më afër Brukselit, Washingtonit, dhe së bashku me Prishtinën, Shkupin, Ulqinin, Preshevën e tjerë, po ecën e sigurt drejt synimit ton final, ribashkimit me familjen europiane. Ndërkohë, përfaqësues të familjeve të firmëtarëve të pavarësisë, kryetari i Këshillit të Qarkut, prefekti i Tiranës, antar të Këshillit bashkiak, deputet, përkujtuan këtë ditë si ndër më të rëndësishmet për Tiranën që i parapriu ditës më të rëndësishme në historinë e kombit shqiptar, shpalljes së pavarësisë.